Përshëndetje, Romeo dhe Juliet, nga urrejtja në dashuri. Është shfaqje e kësaj dite bazuar në tragjedinë e famshme të William Shakespeare. Mes dy familjeve më të fuqishme të qytetit të Veronës, Montague dhe Capulet, ekziston një urrejtje e lashtë. Ndërkohë që princi i Veronës i ka ndalur duelet, Romeo, djali vetëm i Montagueve, dhe Julieta, vajza vetme e Capuletëve, janë në kërkim të dashurisë së vërtetë. Mirë se vini në Veronë. Të gjithë ju që mendojnë që keni lexuar, keni parë dhe keni udhëtuar. Të gjithë ju që mendojnë se njerëzit janë të mirë, se dinë të formojnë këngë dhe skena të bukura. Sigurisht, këto njerëzit janë një lloj, as më të mirë dhe as më të këqij. Mirë se vini në Veronën e bukur, ku dy familje bëjnë ligjin. Po flasim për Veronën, ku helmi urrejtjes rrjedh në jetët tona ashtu si në venat tona. Zoti sheh gjithçka. Në shtëpinë tonë rrjedh një helm që ka një emër. Një urrejtje që është i gjarpër në shpirtin tonë, që edhe na vret, por edhe na gjykon. Dhe në emër të kësaj urrejtjes po bëjmë kaq shumë krime dhe po marrim kaq shumë jetë. Jam akoma 20 vjeç dhe gratë më duan pa i dashur ato. Kam parë lotët e tyre, por tani dua të dashuroj. Çfarë di unë nga dashuria kur jam akoma 16 vjeç? Sigurisht, një ditë do ta mësoj, por kur? Dua të dëgjoj me pa durim fjalët që dua të dëgjoj. Dua të dashuroj tani. E di, do vi ajo ditë, do harrojmë këto ditë që rëndojnë në zemër. Bia ime, baba yt me deshi. Nga dashuria e tij erdhi edhe dëshira e tij. Me donte mua, sytë e mi, lëkurën time. Mos u çudit. Njerëzit dashurohen, tani ka ardhur koha edhe për ty që të dashurohesh. Një gjë nonen, burrat janë dopt. Ata nuk e din kush jena na. Për dikë janë të mirë, e dikush jo vel. Por ti mos u frikso, sepse çdo tradhti ka arsye të veta. Mos i beso kësaj xhelozie. Baba yt ka qenë i vetmi për mua. Jeta është shumë e gjatë. Ti s'mund ta kalosh aty pa ecur në altar. Fustanin ta kam çifrën, është gati. Një ditë do të na falenderosh për këtë. Kur dëshiroj që Juliet të dashurohet me Romeo? Cili tyr i detyrohet për dashurinë si një? Se prindrit tanë urrehen dhe ne dashurohemi. Kjo duhet të jetë çesharake për ju atje lart që Juliet dashuron Romeo. Vërtet, cili ty dhe cili zot i detyron për këtë dashuri. Që vullneti ynë të plotësohet, nëse duhet të lutem, nëse duhet të luftoj. Pse të mos e nderojmë historinë dhe tonin ta nisim sonte? Shkuk tim ka jeta pa dashurinë. Për dashurinë jam gati të vritem, të humbem dhe të mbytem. Të lutem na bashko, nuk mund të jetoj pa dashurinë. Fëmijë, nuk mund, do prishë çdo gjë. Pse të huaj? Pse mos e ndryshojmë historinë? Ti dashuron Zotin dhe unë dashuroj Julietën. Po ti dashuron Zotin, unë dashuroj Romeon. Në rregull, fëmijët e mi. Me shpresën se gjithçka do të rregullohet dhe familjet do pajtojnë, po e bashkojnë. Fëmijët e mi, në mërtatin, birët e shpirtit shajt, po e martoj. Si du familjen teme, që
kushëria është në të vërtet një shaka elegante, por në të vërtet e kundërtën. Do ta vras sapo ta gjej, erdhi dita që burrat të luftojnë. Kuqo shiko veten, ti ke shpirt, po vetëm atë ke. Je vetë si një poet i dështuar. Çe bëri? Unë e bëra, edhe pse nuk është në natyrën time, nuk mund të duroj vdekjen e vllajt tim. Vetë provokuar. Je i dëbuar. Me të vërtetin birë ka vrarë, por ju e nisë qedhen dhe gjatë derën. Je i dëbuar, ik nga qyteti. Juliet, ti di gjithçka. Di dhe une. Unë jam këto dhe ti rriçanin e gjindosur. Sa të vrash jam të bura. Romeo, birin, duke të përzën të shpëtuar jetën, sa të vazhdeni o birin. E dëgjoj këngën e Luareshës. Duhet të ikim, duhet bëhemi të fortë. Romeo, është kënga e Bilbilit. E ndjes të do të çmendem, nuk mund të jetoj pa ty. Do të dua gjithë jetën. Por nëse ti do të jesh larg, A kanë dashuruar ndonjëherë ata që të na gjykojnë në vallë? Bi, ti duhet të martohesh e Parisit. Do jap atij të ndafilin tim, goxhen time, do jap dorën tënde. Bi, ti e di sa shumë të duam unë dhe babai yt. Ne duam me të mirë për ty. Por nesër ti do të jesh i Parisit. jo, Po, mirë vdes se sa dashuroj Parisin. Të lutem thuaj, po si mund dush dikë që ka vrar kushërinë tani? Zot, pse më ndodhe nga kjo mrekulli? Ç'bëm ne që të mos e meritojmë dhe të përjetojmë këtë dashuri? Të lutem, më ndihmo. Ata do më japin. Por, e di, merr këtë ilaç. Pasi ta pish, të gjithë do të mendojnë për të vdekur dhe pastaj do të largohesh me Romeon dhe të jetoni dashurinë tuaj. Faleminderit. Shiko bi, do ta lënërojnë Romeon. Romeo! Çfarë ka ndodhur? Juliet është në kish! Çfarë i bët? A ja vleti kjo betejë? Çfarë i bët që të më linte mua? Nuk mund të jetoj duke e ditur këtë. Nuk mund të jetoj pa përqafuar Julietën time. Përjetësia po na pret. Jo, çfarë ndolli? Se nuk shkoj, nuk mund të jetoj pa Romeon tim.